kur zihen me njëri tjetrin. Si e bëjnë këtë gjë? Kanë lëshuar njëri tjetrin. Kuptove? Aty te divani kanë thënë, lëshoj. Mos më thuaj mua që mbaj pesha edhe jam e lodhur. Pse e bën tani? Pikërisht të po them. Dhe ai thot ja ta tha dhe Laerti. Po i thash. Si zore sekretin e Valbonës, tani i zore sekretin e gjese. Daniela, në prime i tha kështu. Dhe mua erdi më tha, më kërkoj gjese këtu, po më nuk e bëj. Pse janë zirë, pse e thua? Qa e thua? A i thash janë bashkë këtë gjë. Bërë gabim që ndërhyve atje, kur unë po pisa me Eglin. Shpun ke ti, ke presa do ti mua me Eglin. Ke qëti kur unë i ka bërë mua betet me Eglin. A i ka të punë se s'ka loj pa Eglin. Vinde rotull me shishe, mbaroj mua beti. Mbyllë, dhe ku ka marrë jam të dhurja se këtë që nuk e do, për plasë mikrofonin dhe se du. Mund ma thoshe që punë e parë, që të përsja. Ulu. Këtë debate që përndonë. Pra, biseda tyre është për hyshe pa vlerë. Qa kjo? Po tani tha ta tha Laerti, prandaj ndërhyra. Nuk doja fare atë lloj sqarimi. Nuk doja atë. Ta tha Laerti, më përshiu, prandaj ndërhyra. Shiko, ai ishte moment kritik, që ne kemi qenë të gjithë në shtëpi. Po sigurisht mo, jo, po. Do futemi se jemi banorë të shtëpisë. Egli, patjetër, në qoftë se do një sqarim, ja, unë ulem me Danielën, më ka thënë Daniela, më ka thënë, më the këtë gjë, unë do thash këtë gjë, 1 2 3 Daniela, s'kam asnjë. Dhe unë as në moment nuk po i them. Jemi në rregull, që palla mbaroj muhabetin. Unë prap nuk po i them do të bëj me faj. Thjesht mbaj përgjegjësinë tënde, unë mbaj timen, japim dorën njëri tjetrit. Secili tonën ban. Faleminderit për gjërat e bukura. Të vetën ban secili, nuk diskutohet. Ato të këshia t'jalëm Zotit në dorë, kush e ka pasur po Zoti na ka në dorë të gjithëve. Këtu që është shumë i rëndësishëm, ai nuk mund të mbaj përgjegjësi. Por këtu skema është shumë e qartë. Një sekond, ai nuk mund të mbaj përgjegjësi sepse ndot figurën e vet si lojtar dhe këtë nuk mund t'ia lejoj vetes. Dhe aty është dashur gjithmonë një vajzë si të bëj lojën. Po pra, po këtë s'ia lejon dot vetes ai tani. Erdhi, sa kishte hyrë në shtëpi, e futi i tha në krevat. Dhe ndërkohë kur hapi zarfin, më tha bab, apo flen ti me mua? Se më thot bab. Po i thash, patjetër, vi unë me ty. Me që është në zarf. Pse e futi këtë vajzën, ç'donte? Qa po luan krevat është tani? Hajt. Bol. A është kaq e vështirë vetëm të më lër të qet, vetëm kaq. Unë të vazhdoj punën time, ai të vazhdoj punën e vet. Kaq, unë nuk e ngacmoj. Nuk kam për ta ngacmuar. O Egli, po nuk mundesh ta bësh të mos zemër. S'kam për ta ngacmuar. Po s'mundesh ta bësh të mos, nuk mundesh. Se janë 2 muaj muhabet, nuk mundesh ta bësh të. Po në rregull, sikur se ke hyrë lojtar i re. E kupton, nuk mundesh ta bësh të. Po do të gjëmoja nga pas, do vazhdoj. Më sqaro, më bëj, më kështu, më ashtu. Sqarua, mbaroj, çfarë do sqaroj? Çfarë do sqaroj? Jo, u sqarua dje për atë muhabet. Po. S'kishit pse vazhdoni. U sqarua dje muhabeti. E ballafaquan dje në prime, mbaroj. Në rregull. U bë diskutimi dje. Po ke dal duke i thënë unë do artrokas lojën tënde dhe këtë thot ai. Edhe shtëpia. Po në rregull. Ke dal kështu po. Lojën. Njeriu ka të drejtë të kthej mendje. Patjetër ka të drejtë.